Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Lajme të këqia për personat që ka në grupin e gjakut A, B ose AB, mësojeni para se tjetë vo. Njerëzit me grupin e gjakut A, B ose AB, ka në shumë gjasa që të preken nga goditje në zemër. Para lajmërimi vjen nga shkenstarët të cilët besojnë se këta njerës, ka në nivele më të larta të produksitit të koagulimit i cili mund të pengoj gjakun të arri në organet kryesore vitale. Si që përshkryen edhe ekspertët të fushave të shëndecis të dhënat janë shqetsuese, duke marë parasys që grupi i gjakut është diçka joshëse i cili mund të tregoj edhe genetike e trupit të njeriut. Me gjitha të thonë se duke patu një stil jetese të mirë, si mospirja e duane dhe të ushqyëri janë mënyrat më të mira për të ullur reziku e prekjes nga goditjet në zemër. Shkenstarët Hollandes analizuan të dhënat e disa studimeve shkencore të 1.3 milion njërzve. Ata daluan se 14 në 1.000 persona në grupin 0, grupi më i zakonqëm, personin goditje në zemër. Ndërsa ata që prekeshin nga grupi kryesor A, B ose A, B, kishin një rritje më të lehtë të prej 18 persona në një mëni të examinuar. Ekspertët të se duen më shumë studime për të kuptuar lidhjen mi disë rezikut të kuditjeve në zemër, sidomos edhe grupit të gjakut. Me gjitha ta, si pas ekspertëve, grupi gjakut mund të lua një rol kryesor dhe është një faktor risku në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare, së bashku me kolesterolin, moshën, gjinin, depresionin e gjakut. Gjithashtu ekspertët tregojnë regojnë nëse, duhet jeni më të vëmën shumë si do mësh këta persona kundur problemeve në zemër. Të vuash nga zemra mund të mos jetë edhe në djeni, veç kontroli të mjekut ju mund të bëni edhe vet kontrole, pasi mund të egzaminoni dhimbjet ose problemet që janë sinjalizuar nga një shqetsimi i mund shë. Ja disa simptomat që mund të referohen edhe problemeve kryesore me zemrën tua. Dhimbjet në qaf. Problemet në këtë pjesë të trupit mund të sinjalizojë një zemër që nuk është e mirë. Nëse vini re se dhimbja nuk po kalon as me akull, as me pomadë, atëherë kërkoni ndihmë nga mjeku që të bëni ekzaminimet më të hollësishme. Nervat e dëmtuar në zemër mund të çojnë në, në. Mesazhet të dhimbjeve të shtyllës kurrizore dhe të reflektojnë në qafë edhe në shpatull. Dhimbje në vesh dhe në nofu. Nëse keni marrë të ftohtë dhe ndjeni sikur keni dhimbje të vazhdueshme në vesh, që shtrije deri të nofu dha i uaj, atër mund tjetë shkak i një problemi me zemrën. Gullqim dhe mara mëndje Nëse në koka ju vjen rotu dhe me zemrën e frym, ndoshta mund të keni simptomat e infarktit, arterjet blokohen dhe zemra a mermën pak oksigen, gjithë që mund të rrisë lërmine problemeve në organizmin të uaj, edhe të trashe gjithashtu edhe dëmet që mund të shkaktohen trupit si pasoj e këtyre problemeve. Gjithashtu mund të keni dhimbje stomaku dhe të përgjera që të regojnë se mund të vuani nga sëmundjet e zemrës. Nëse dhimbje dhe stomakut nuk janë një problemi vazhdueshëm për ju, ajo nuk është rezultat i ushqimit të keq, por mund të jetë një sinjali problemeve të zemrës të cilat kërkojnë në trajtimet të një pas për të bërë të mundur edhe vegëntimin e pasojave që mund të keni në shëndetin e zemrës. Shenjat për një atak në zemë ose shdo problem tjetër me këto organ mund t'je në tinzare ose të pakuptueshme. Ato gëdasin atëherë kur nuk e pred dhe kështu, mund të keni edhe problemet të një pasnjëshme në shëndetin t'uaj edhe në aktivitetet të cilat mund të ngelen pasdore. Ndodh shpesh që simptomat e se të zemrës të vien në re dhe t'a në shkallohet, sidomos nëse jeni në një moshë të re. Ja cilat janë në disa nga simptomat që paralaj më rojn për probleme me zemrën dhe ekspertët këshilojnë që nuk duhet i neglizhoni. Këmbët dhe gjunjët e entu. Entja në këmbë mund të shfaqet për një sër arsyesh edhe këtu nuk përjashtojnë as problemet me valvullën e zemrës. Formimi i lëngjeve është një simptome zakonçme një problemi në zemër, kur ajo nuk merë një pumpuvers mjaftueshëm të gjaku. Para se të freskojnë, duhet të dini se kjo dhe entje e ndryshë nga Fryrje e zakonçme fillon dhe përkecojnë me kalimin e kohos ose të përapet në tru. Prandaj nëse arrini në këtë pik, e dini që duhet të konsultojnë një sa më parë me një mjek. Dhimbje të kokës Para se të pini i lache për lehtësimin e dhimbjeve të kokës, duhet të dini sa to mund tjenë shajnë paralemë ruese e një goditje në tru ose në pikse të gjakut gjithashtu. Vetëm dhimbja e kokës nuk është do mësdo të reguesi problemeve të zemrës, por nëse përjetoni atë së bashku me simptomat të tjera si lodhje, maramëndje të fikët dhe fillon krytë papritur, mund të paralej për një problem më serios për shëndetin. Lodhja Kjo mund të jetë shenjë vështirë edhe për të deshifruar sepse janë një me uri arsyesh përse mund të ndjeni të lodhur. Mungesa e gjumit, stresi e të tjera janë faktorë ndikues, po kështu po flasim për një nivel jo normal të lodhjesë. Nëse ndjeni një farë dobësie që keni ndjerë më parë, vetëm kur keni qënë të sumur me grip, zemra mund të kënë të vështirësi në oksigenimin e gjakut. Një tjetër shenjë kërësoj që nuk duhet të neglizhohet janë edhe dhimbjet në stomak. Shumë njërës mendojnë nëse probleme me zemrën ndihën direkt në gjoks, ose ma dje edhe në kraun e majtë. Në fakt, ajo është të shumë që nuk dihet, vazhdimisht mund të përapet edhe në kudonë në trup. Kur ndjeni dhimbje thersë në stomak, ekziston mundësia që të keni probleme me zemrën. Edhe pse dhimbjet në stomak mund të mos jenë ndonjë shenjë kryesore, por mund të jenë shenjë gripit ose urthi, ekspertët rekomandojnë që të mos e neglizhoni, por të konsultoheni me një mjek për të siguruar nga ajo e cila jeni duke vuajtur. Dobësi dhe gjendje të fikti. Dobësia vjen si pasojë e rënies të sistemit të tensioni në gjak, por mund tjetë edhe shenja problemeve më serioze. Një qërgullim i valvullës që nuk lejon rjedhjen si duhet të gjakut, rakjeve të zemrës ose shumë shpejt të zemrës ose një qarje të aortës, të gjitha këto mund tjetë në shkatrim të artë madje edhe rënjë së flokut. Një tjetër shenjë që ekspertët tregojnë se nuk duhet të neglizhoni, është edhe maramandja. Ashtu si shumica e këture simptomave dhe maramandja, Sidomos, në rastet e veçanta mund tjenë një shkak për të shqetsuar dhe ekspertët të tregojnë vazhdimisht kujdesin dhe dhe mëndjën e duhur për të parë se si gjëndja juaj do të ndryshoj. Tension në pjesën e nësipër me të shpinës Kjo gjithashtu mund tjenë një shenjë kryesore përse disa njërës vazhdimisht e vëvua nga këto problemet të rënda. Ekspertët të tregojnë se, ataku në zemër nuk ndikon gjithmonu direkt për drejt në organe. Shpesh persona thonë se ndjenë si kur kanë një elefant si përkrarorit të tyre që i shkaktunë edhe një muri, probleme është të tjera. Në këto raste ekspertët këshilojnë që të bëni analizat e durat e mjekët për të parë gjëndin të uaj ngafer dhe për të ardhur në ndihme shëndetit. Pasit të adhigjonit këtë video dhe juftojat i bënit like, dhe të shpëndanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e duk. Probleme me zemrë mund të jenë shkatrimtar kryesor të vdekjeve të femrat dhe të kmeshkujt, por ju nuk keni përse të mendohen një gjatë për riskun tuaj. Ka një mori, gjëra është kryesore që duhet të bëni për të sjedhë dhe për të mbrojtur organizmin tuaj. Gjëra kryesore që duhet të bëni për të përmirsuar gjendjen tuaj dhe për ardhur në ndihme shëndetit, është të reduktoni dhe t'ishtë një dorë përfundimisht nga duhani Nëse i bëni dalje duhanit, atëherë nuk do të keni fuqinë e madhe në parandalimin e infarkti. Cilësia e cigareve nuk t'i jep siguri. Cigaret në përqindje të lartë mund të kenë edhe nikotinë të cilat mund të ngurtësohen në organizmin tuaj. Femrat që pinë duhan janë shumë erë më të rrezikuar se të tjerat. Madje kanë një ulje të moshës së infarktit mbi 35 vjeç, por nëse vendoni ta lini atë në një moment të caktuar të jetës, do të fitoni shumë benefite për trupin tuaj. Gjithashtu ekspertët këshilojnë në qërë pasere të bëni ushtrimet për të përmirësuar edhe organizmin tuaj. Ta shme dini se ushtrimet gjimnastikore janë shumë të mira për shëndetin madje edhe për sistemin kardiovaskular. Ato ndihmojnë në reduktimin e presionit të lartë të gjakut, kolesterolit të lartë dhe diabetit. Kardiologët rekomandojnë në 60 minuta aktivitet fizikë Një mesatare kjo e aktivitetit mendor, ditor dhe javor në punë. Gjithashtu, aktiviteti fizik të të ndihmoj në rritin e fuqisë suaj të trupit, ma atje dhe të përmirsoj i funksionet e zemrës suaj. Ushqime të shëndechme janë gjithashtu një rol kyç për një zemrë të shëndechme dhe të mbrojtur, e cila ka nevoj për vëmëndjen të uaj që të krye një sër funksionesh kryesore. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj atje bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tuaj.